Atëherë pa hup kohë, po fillojmë me përgatitjen e smoothit. Normal edhe hurmet edhe komplet me komplet ujë, mujna mishtu. E shtojmë edhe tërshana me gjallë. Edhe mundet me qenë një mëngjes i shpejt, qoftë për nana gjithonse se dim që koha është shumë e kufizume për shkak që sidomos fillim duhet mja kushtu sa ma shumë bebës. Edhe fara chia dhe fara liri për yndyrnat shëndetshme është një përparësi shumë e madhe që të ndikojnë edhe në rregullimin e sistemit tret, edhe normal që na duhet që mas shtatzanismi hup ato kilogram të tepër, edhe normal që kjo recetë ka me të ndihmu si mëngjes, e shtojmë qumshtin, këtë rast një gotë qumsht. Definitivisht, e këmë thona ma herë që qumshti e bjen qumshtin. Edhe për stimulim të gjithanjes, preferohet ma mirë qumsht, se sa me marë pije me sheqer shumë qtume, e di që janë ato shumë preferume ato ajstia që i preferani për stimulim gjithanjes, po faktikisht nuk është diçka që une e preferoj. I shtojmë kanil, afërsisht një maje lugë e vogël. Une e pëlqej shumë kanilën, kështu që edhe me shtu sasi ma të madhe hiç nuk ka problem. Edhe banane. Nëse doni me bo sasi ma të madhe, më një mi shtu 2 të kjo, po unë po du me shtu vetëm një banane në këtë rast. Edhe shkoj me blurje. Smoothie është pati. Marë, leja të. Kjo është një smoothie ideal për stimulim të gjithanjes, po gjithashtu edhe për periudhën fund shtatzanis, çka është një përparësi te ky kombinim që mujnë me marrë edhe ata persona që ushtrojnë fitness, dikon 1 orë e gjysë para aktivitetit fizik, i përmban edhe proteinat, përveç këtë rast mujnë mi shtu edhe pak ma shumë gjallë, kikiriko, kuptohen tërshana në sasinë e njëjtë, i përmban edhe proteinat, edhe karbohidratet e dura që i duhen gjatë ushtrimeve. Ose mujnë me shtu nëse veç përdorim protein ekstra, mujnë me shtu te i njëjti smoothie.